Përshëndetje të gjithë dhe mirë se erdhat. Në programin e sotëm do të kemi një të ftuar e cila vjen në fakt për herë të parë në studion ton. Ka një histori absolutisht shumë interesante për të rrëfyer. Në fakt është një artiste. Është një artiste e cila është larguar nga Shqipëria shumë vite përpara, në fillim të viteve 90. Menjëherë me familjen e saj, ajo është kthyer në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Them është kthyer sepse në fakt vinin prej andej. Babai i saj i lindur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zhvendosur në Shqipëri që në vegjëli dhe më pas ndryshimi i sistemeve pas luftës së dytë botërore i gjetën këtu, ata ngelën këtu dhe jeta vazhdoi këtu. Për ata që ndoshta e kanë dëgjuar pak të histori, me siguri e lidhin me tenorin e mirënjohur, një nga zërat më të mirë shqiptare absolutisht, një nga zërat më të mirë të historisë operistike shqiptare, Xhoni Athanas. Xhoni Athanas, shtetas amerikan, praktikisht ka jetuar në Shqipëri gjithë jetën e tij. Edhe pse kishte lindur atje, ndërtoi familjen e vet këtu, vajzat e tij sigurisht u lindën dhe u rritën në Shqipëri dhe njëra prej tyre më pas u bë balerin. Ai u martua, duhet thënë dhe kjo, me një balerin tepër të njohur nga më të mirat e skenës shqiptare, nga më të bukurat gjithashtu, duke krijuar pra një çift artistësh të jashtëzakonshëm, Xhoni Athanas dhe Sekine Sharofi. U bën me dy vajza dhe njëra prej tyre ndoqi rrugën e mamas, u bë dhe ajo balerin. Studioi në shkollën e baletit dhe madje ka interpretuar në disa filma të kohës, gjatë kohës që ka qenë në Shqipëri. Më pas viteve 90, kufit u hapën dhe ata patën mundësi të kthehen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aty ku familja e tyre kishte praktikisht rrënjët ose prej kohësh ishte zhvendosur. Ndërkohë Edlira Athanas, vajza, ish balerin për atë dikur, duket se sot ka ndryshuar totalisht profesion, ajo është psikanaliste, por ndërkohë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ajo jeton prej gati 30 vitesh, ka krijuar edhe një shkollë baleti. E ka themeluar atë, ku sigurisht me gjithë njohuritë dhe dijet që ajo ka marrë këtu në shkollën tonë të fortë të baletit, duhet thënë, mëson atje balerinat e vogla. Ne do ta kemi sot për herë të parë në studio ish balerinën Edlira Athanas për të na treguar historinë e saj, çfarë ka ndodhur, çfarë është duke bërë aktualisht në Shtetet e Bashkuara dhe sigurisht për të mësuar pak më tepër edhe për historinë e prindërve të saj. Dy artistë, emra të mëdhenj të historisë së artit shqiptar. Presim në studio Edlira Athanas. Edlira, mirë se erdhe. Falenderoj shumë që je këtu. Kënaqësi veçantë edhe për mua. Është hera e parë që të kam në studio. Emrin tënd e kam dëgjuar shumë. Emrin e Xhoni Athanas shumë, edhe jam emocionuar që të kam sot edhe për ta rrëfyer të gjithë historinë e familjes suaj, sepse të gjithë artistë jashtëzakonshëm. Patjetër, është kënaqësia ime. Ju ndjek Rudina edhe nga Amerika, personazhe shumë interesante të cilat mësoj dhe unë prej jush, prej emisionit tuaj, kështu që shumë faleminderit dhe komplimente për emisionin tuaj. Falenderoj shumë dhe jam shumë e kënaqur që të kam sot në studio. Ulemi me njëherë Edlira sepse është një histori shumë e bukur për të rrëfyer dhe jam e sigurt edhe një bisedë e bukur na pret sot me Edlira Athanas. Që dukesh ke marrë shumë stil amerikan, më duket mua, mbi 30 vite tashmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po. Unë kam lëvizur në një moshë shumë të re. Jetoj në Amerikë, tani në vjetor bëhet fiks 30 vjet. 30 vite, po hera e fundit që kam qenë në Shqipëri është në vitin 1996. Do të nga viti 96, kjo është hera e parë që vjen pas asaj. Wow. Që ne kemi një ekskluzivitet fantastik sot në program me Edlira Athanas. Faleminderit. Nëse mund të them ka një zhvillim të jashtëzakonshëm të Tiranës, deri tani Tiranën kam vizituar, shpresoj të dalë dhe në çik në për Bregdet, por një përmirësim të jashtëzakonshëm në përgjithësi të strukturës, të ambientit, po mbi të gjitha të shoqërisë. Dhe me thënë, kjo gjë është shumë pozitive dhe më pëlqen jashtëmase. Mendoj se do kthehem patjetër për sëri. Do vish sëri. Patjetër. Ja, ky është testi. Kur dikush do kthehem përsëri, do të thënë, Shqipëria është duke ecur në rrugën e dur edhe neve na gëzon sepse duke qenë këtu. Sigurisht, me vete kam dhe djalin tim i cili po kënaqet pa mas. Ai është 18 vjeç, ka mbaruar gjimnazin këtë vit dhe I thash atëherë dhurata ime do jetë një vizitë në Shqipëri. Në Shqipëri. Në Shqipërinë e prindërve, në Shqipërinë e gjyshërve.
Ai është gjysmë amerikan, por gjithmonë më thotë që më thret gjysma tjetër, kështu që duhet patjetër të vi dhe të kem eksperiencën time me gjakun që akoma i vazhdoni blond shqiptar që ka. Bukur, po i ka pëlqyer, i pëlqeu dhe atij Shqipëria? Po këtë po thosha, i pëlqen jashtëma. Jashtëma, se po shikon ndoshta edhe pak kontrast me mënyrën e jetesës që bëhet në Amerikë. A jeta për herë të parë që vjen? Për herë të parë, por është një kontrast shumë interesant për të, është kontrast pozitiv, dhe përderisa dhe ai, do me thënë, mendojnë që mund të kthehet prapë, do thotë që ky kontrast, ndoshta stilet e jetës janë të ndryshme si në çdo shtet tjetër, por ka qef të kthehet prapë. Bukur. Mirë, le ta nisim me materialin që kemi përgatitur për Edlira Athanas. Është një profil që kemi përgatitur për të, për të kujtuar edhe një herë rrugtimin tënd si artiste, pra jetën tënde në Shqipëri këtu, si një ish balerin, ke bërë shkollën e baletit këtu, një shkollë e fortë, besoj baleti dhe dihet, i ka dhënë provat edhe ka treguar për balerinët që kanë dalë nga përtej Shqipërisë edhe që kanë vazhduar aktivitetin e tyre, secili me format e veta, por është një shkollë që sigurisht mëson shumë dhe më pas eksperjencat e tua si aktore. Nuk kanë qenë të shumta, po janë kujtime të bukura, besoj Edlira. Do t'i sjellim të gjitha në një material edhe me atë që Edlira bën sot dhe më pas do të ndalojmë hapas hapi në momente të ndryshme të rëndësishme të jetës së saj. Le të shohim insertin. Kjo ishte një përmbledhje për Edlira Athanas, shumë gjëra ndërkohë të ndryshme, por pse le baletin ndërkohë Edlira? Sepse këtu ti ishe formuar shumë mirë si balerin. Ashtu është vërtet, dhe këto kujtime që i shoh dhe pak dhe vetën time disi të re, sigurisht ngjallin ato emocionet që kanë qenë dikur. Ndoshta baletin mund të them e kam lënë fizikisht, nuk mendoj se kam lënë asnjëherë. Është gjithmonë brenda meje, në një farë mënyrë është faqësuar në mënyrën edhe të interpretimit, ndoshta edhe si aktore, pra baleti është aty, por... Po, sepse gjithmonë ke që rolin një balerine. Të me thëmë pozicionet, mënyra e lëvizjes, ndoshta edhe kultura, është gjithmonë aty brenda. Por është pasuar, mund të them, midis prej meje, duke mësuar tash ti studentët e mi. Unë, si që thatë dhe ju, jam psikologe klinike, por kam në shkollën time private, dhe shpeshherë i them studentëve të mia, unë jap terapi për ditë, ajo është terapia ime, por unë jam në shkollën e baletit, më duket sikur jap terapi vetes. Do të thënë, është një mënyrë qetësie për mua, të cilën e bëj kollaj fare, kështu që baletin nuk mund të them tash e lash për arsye të jetës, një situatë të sjell në një tjetër. Në fillim kur vajta në Boston, do të thënë Boston, mund të them Boston area jetoj, po në Boston, kur është shpërngula atje, vajta në një audicion në Boston Ballet, fitova dhe fillova punë. Mund të kem qenë në Boston Ballet rreth një vit, dhe pastaj ngela shtatzan me vajzën. Mbas lindjes së vajzës, nuk ishte arsyeshme rikthimi në mënyrë që t'isha balerin profesioniste më, por vazhdova t'jap mësim në shkolla private të ndryshme. Pas erdhi djali, kështu që le të themi jeta mori një drejtim tjetër. Dhe njeriu do filloj të ndryshoj situatën, do adaptohet me situata të reja, kështu që e vërtet, aty edhe kisha një kthim. Megjithatë, prap them baleti është gjithmonë brenda meje. Si e kujton veten si balerin, do ta jap një moment. Është një nga interpretimet tuaja në fillim fare të viteve 90 dhe për fat që është bërë ajo shfaqje, ka qenë Zhizeli, ju keni interpretuar aty, dhe janë nga të paktat video që keni të periudhës jetës tuaj si balerin në skenë profesioniste. Ta shohim pak Edlira Athanas duke interpretuar? Kjo është Edlira Athanas në vitin 1990? Po, 91. 91. Këtu. Si e kujton këtë kohë? Çfarë emocionesh ndjen kur e sheh veten tënde në skenë? Shumë emocione të veçanta, mund të them. Atë që dua ta përsëris që thash më parë. Ai njeri është akoma brenda meje. Do me thënë, ato lëvizje që bëj aty akoma i kam në mendjen time. Kështu që është një emocion vërtet i rrallë. Më vjen keq që ka ndoshta pak video klipet mijat, unë kam qenë aktivizuar, mund të them, në të gjitha dekadat e majt, që kur kam qenë në moshën 10 vjeç, deri fundi fare mund të ketë qenë viti 88, kur është bërë koncerti final i dekadës,
aty kam marrë dhe çmimin e parë. Unë në një farë mënyre arti, baleti, kënga kanë qenë brenda meje të kultivuara nga prindrit e mi. Në qoftë se mund të shkoj dhe më përpara fare, unë jam fituesja e çmimit të dytë të këngës festivalit të fëmijëve. Vërtet? Po, Kjo nuk e kjo nda kështë shpëtuar. Në Pra edhe ke kënduar. Publiku besoj se duhet ta këtoj këtë këngë, bie shi. Dhe si bënte kënga? Quhet që është Macele të lajt. Mos po thuaj ti ke kënduar këtë. Macele të lajt, prapë do të thaj, Gjili të këndohë sa herë e kush nuk e di këtë këngë. Dhe kjo këngë edhe sot e kësaj dite ti nga të gjithë fëmijët. So, sa e bukur. Dhe ke fituar ti me këtë këngë? Çmimin e dytë. Çmimin e dytë në festivalin e Shkodrës. Mund të ketë qenë shumë herë, dhe me thëmë, ku aty me 10 vitet. Unë kam qenë shumë e vogël, më kenë qenë 5 vjeç ndoshta, por kam kënduar këtë këngë. Çfarë kujtimi? Këndohej gjithmonë dyshe, unë me një vajzë tjetër që përsërite, e shumë ka qenë gjithmonë. Çmimin e parë më duket se e mori Kori atë vit. Kori, okej. Kurse çmimin e dytë e mori kënga Bie shi, që ishte pikërisht ajo. Një këngë që është nga ato që kalojmë testin e publikut të Feminesës, është ka jetuar kohës, vazhdon të jetoj, një këngë shumë e njohur dhe shumë e bukur. E pas ke kujtim të bukur edhe këtë pjesëmarrje. Shumë unik si kujtim. Edhe ajo jeton diku aty brenda meje. Më vonë pastaj prindrit e mi duhet zgjidhin diçka për mua. Qa do ishte kënga apo baleti? Mami apo babi? Mami apo babi. U vendos që unë duhet bëhesha balerin dhe vazhdova shkollën ashtu siç e tha dhe ju që ishte shumë e fortë. Një shkollë me të vërtet me një disiplinë të jashtëzakonshme. Mësuesja ime ka qenë Zoica Haxho, për të cilën kam një respekt të jashtëzakonshëm. Sepse më ka dhënë bazën e një shkolle që vinte nga Rusia, e cila preferohet shumë në Amerikë sot. Ato gjëra, domethënë që unë i them studentëve, me të vërtet janë pak ndryshe edhe nga shkolla e perëndimit, po që është me një bazë jashtëmarrëse të fortë. Kështu që faleminderit dhe saj që më ka dhënë bazën dhe unë vazhdoj ta kultivoj. Ke pasur edhe përvoja në film, ë? Kanë qenë disa filma në cilët ti ke interpretuar, ka disa sekuenca, për fat të mirë ekzistojnë këta filma, edhe kemi mundësi t'i shohim, kështu që kemi përgatitur një kolazh me disa prej këtyre filmave. Unë mund të kujtoj ndoshta disa tituj, është Balada e Kurbinit, 3 ditë nga një jetë, Kur ndahesh nga shokët, kam përshtypjen që është edhe një film tjetër. Ku ti interpreton një balerinë, aty sërish nga balerinat në shkollën e baletit, nxënëse shkollës së baletit, po ja, le t'i shohim. Është një film televiziv. Është një film televiziv ai, që janë fragmentet. Besnik Bisha më duket se është regjizori dhe quhet Mundi për tek skena. Mundi për tek skena, kështu që kishte lidhje drejt për drejt me profesionin tënd të ardhshëm. Le të shohim këtë kolazh rolesh. Wow. Sa kujtimet bukura, çfarë rolesh, role karaktere që mbajnë mend edhe për krah emrave të mëdhenj të kinemas shqiptare. Çfarë eksperiencë. Çfarë eksperiencë. Fantastike. Aktor goxha të njohur. Dhe stili ndoshta i aktrimit tim ka qenë gjithmonë i lidhur disi edhe aty me baletin, kështu që ishta e zgjedhur pikërisht sepse dia gjithashtu të kërceja. Kadri Roshi, Ndrek Luca, Kasrio Çaushi, më pastaj filmi Besnik Bishës që përshkruaj që ishte fantastik sepse ai është si të kesh xhiruar tërë jetën tënde në shkollën e baletit. Ai është një kujtim me të vërtetë. Fantastik, fantastik. Shpeshherë vazhdoj ta shikoj vetë në YouTube sepse më sjell ato kujtime kur kam qenë dikur një nga Në them solistet e teatrit të operës, një kujtim interesant. Pra, ndërkohë, nëse do të kishte vazhduar jeta këtu në Shqipëri, ti do të kishe pushtuar skenën shumë fuqishëm, duhet të thënë, sepse e talentuar në shumë drejtime dhe angazhuar gjithandaj, pra kishe të tërhequr vëmendjen e të gjithëve, jo vetëm koreografëve, po edhe regjizorëve të filmave. Ndoshta edhe me muzikën mund të ishte bërë diçka rrugës, pra le të themi e kishe të ardhmen përpara. Ama ju në 92-shin vendosni të ktheheni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këtu më duhet ta ndërpres pak bisedën sepse kemi një hapësirë publicitare, kështu që do ta vazhdojmë rrëfimin në këtë pjesë të dytë të jetës suaj, në këtë kapitull të dytë, pikërisht pas publicitetit. Rikthehemi shumë shpejt për të vazhduar rrëfimin e kësaj historie shumë interesante.